Në një kohë që me dhjetëra motociklist humbin jetën si pasojë mosvendosjes së kaskës mbrojtëse, policia rrugore ka gjetur një formë tjetër apelimi në mënyrë që drejtuesit e motorëve të zbatojnë ligjin. Nga të dhënat më të fundit delse, një pjesë e konsiderueshme e motociklistëve janë të punësuar pranë shërbimeve postare, por dhe bizneseve të ndryshme, kryesisht pica taksi. Për këtë, policia rrugore e Tiranës i ka dërguar një letër bizneseve që operojnë në këtë fushë, duke i kërkuar këtyre të fundit të mos lejojnë punonjësit e tyre të lëvizin pa kaskën mbrojtëse. Në letër paralajmërohet se do të ketë kontrole të rrepta, ndërkohë që punëdhënësi është përgjegjës për pasojat e rënda ndaj jetës dhe shëndetit të punëmarrësit. E për këtë duhet të kontribuoj në blerjen e kaskës mbrojtëse. Vetëm brenda një viti në Shqipëri numërohen mesatarish mbi 250 aksidente, ndërkohë që në rastet më të rënda përfshihen motor. Për minimizimin e aksidenteve, drejtues të policisë rrugore kanë hedhur dhe mendimin që gjobat për mospërdorimin e kaskës të pesfishohen.